Dacă ai să mai tași atyre sa, atyre shokve, sa ai që kemi mbjeli 5 dalë më stash. Ta shi që e kemi pushatë vetë me 5, do shkoj vetë mirë. Shumë gjëmaj, kako shumë gjëmaj. Ishtë gjaketën, gati për përleshje, për përleshje. A, dhe mbare dhe mirë. Ajde, shkoj mbare. Ne me Gjumani e kina kolaj, se s'kemi fillu tani mbjellin. E kemi... U boj një atë të vjetë që vetë mbjellin. Pak ne nuk do donim që ta ishim këtë muzikën në sfond, pasi na krijon atmosferë. Shumë faleminderit gjithëve që jeni sot këtu. Ne, banorët e Ballbastarit, e kemi privilegj që pikërisht ditën e parë të fushatës, ai që ne ja besuam votën për dy mandate, e caktoi që të jetë në Ballbastar, të jetë këtu. Sepse këtu fillon puna, këtu fillon e mira e të gjithë zonës Tiranës. Të nderuar miq, ne nuk e kemi lënë për të ardhur vetëm për fushat, pasi takimet tona kanë qenë të vazhdueshme. Jo vetëm tonat, e të administratorit, të Gencit, e të Hamzajt më pas, por e kemi pasur të pranishëm kryetarin e bashkisë Tiranës, Erionin, në çastet më të vështira. Ndaj, zoti Erion, me lejo që në emër të banorëve të falenderoj përzemërsisht. Na e gjendur në ato momente kur Tirana ishte e mbyllur nga pandemia. Këshilla që jepte kryetari i bashkisë ishte aman trokisi në ato shtëpi që nuk ka mundësi të shkojnë fëmijët. Aman shikoni se mos ka njerëz të cilët duke kanë ushqimin. Ju kujtohet apo? A ishin pranishëm dhe kur ra tërmeti. Këngulja e kryeministrit Rama, por edhe përgatitja dhe mundësia që i përgatitit gjithë dokumentacionin stafi i bashkisë Tiranës në ndritimin e Erion Velis për të çuar dokumentacionin në kohë dhe për të bërë të mundur që ato shtëpi të dëmtuara nga tërmeti të riparoheshin, që njerëzit mos mbeteshin jashtë, se dikush andej nga qendra thoshin, qa ka, sa banor ka Ballbastari, po i qënë një autobus, dhe po i marim dhe po i qënë në hotel. Jo, tha Arione, unë i di halet e tyre, i di që ato kanë tokën, kanë baktin, dhe nuk mund të shkëputet. Dhe këtë e kemi bërë realitet duke ndërtuar ato shtëpi apo duke dhënë ndihmën e duhur që ato banorë mos ndjejnë. Edhe për këtë meritoni një duart rokitje zoti Erion Velia si një person që jeni gjetur njerëzve pranë. Dikush kur bën mbledhjen e deputetëve atje thotë, po mirë mo, kryetari i bashkisë, si ka mundësi që ti fondet më të mëdha i adreson në fshat, ndërkohë që ne qytetit i kemi bizneset, kemi hotelet, kemi taksat më shumë. Por, sinqerisht, si deputeti Trevave Tiranës, i Rrethinave Tiranës, e falenderoj kryetarin e bashkisë, kur nuk na ka parë si njerëz dytësor. Dhe për këtë ne jemi dëshmitar. Le të kthehemi pak fare në kohë. A ju kujtohet si ishte ky sheshi këtu? Ju kujtohet apo jo? Një karacori zetori, ca mbeturina, ca hekurishta, ca ve, ca gur, dhe ja ku është sot. Është sot
një qendër që do ta kishte zili edhe një sik tjera administrative. E vështirë, ngarkoheshin fugonat me tomate, me prodhime bujqësore, hypshin njerëzit sipër. Jo, e ndryshoi, e tha dhe e bëri bashkia e Tiranës. Bëri rrugën, por pas rrugës Oreksi vjen duke ngrënë, prandaj na tha edhe që para rajonit pritës keni parë gjë akoma. Vendosi autobusin. Kush e mendonte që do kishte autobus urban nga Zalbasari për Tiranë? E pra kur ka njerëz të përgjeshëm, njerëz që e duan punën, njerëz që i shohin njerëzit si njerëz dhe jo të ndarë këto që janë mes qytetit dhe këto që janë pak në rrethina. Ndaj miqtë mi, ne e kemi edhe atë shprehjen që edhe kur e marrim shalqinin e kemi me provë. Dhe Erion Velin ne kemi me provë, është shumë jo. E kemi me provë sepse tani sa po erdhëm këtu dhe atë premtim për të bërë bashkimin e njerëz ose urat bashkën njerëz. I dim ato vështërsi. I kishim ato banorat atje na erdhën. Dhe na rënqethin në rëzaja, zyraja kur takuam atje. Disa ta po jo. Ka ardhur mësuesja. Ka thirrur atje me emër. A është mirë djali se kam kujtuar se mos mbytet aty ky lumi. E pra, si mos e meritoj një dorë trokitje sërisht për këtë zgjidhje që ju bëri 1200 banorëve të fshatit Zgur dhe Pezaj. A kemi për të bërë? Natyrisht që kemi shumë për të bërë. Unë e di që e kam një gangrenë si deputet edhe më çungon për ditë. Duhet bërë ajo rruga e Vilcës, edhe këtëna e ka dhënë premtim. Kryetari, do ta bëj. Do ta bëj Erion Velia dhe Bashkia e Tiranës, nuk do ta bëjnë ato që premtojnë që ne do bëjmë gjithçka falas. E kemi këtë falas si ne, na kujtohet ndër vite ai çeku i bardh që çkeni juve do ta bëjmë. Pa edhe në kohën e monizme që ishin gjithë barabar, autobuzi ishte sa ishte, 3 lek, apo jo? Ta shi do t'i bënë, po tani të themi ato gjëra që bëhen, edhe gjëra që bëhen, i bënë kë njëriu që është këtu. Dhe mandati i treti Erion Velis me besoni, nuk do ketë më gjëra të cilët janë stërmëdha, gjithë fondet që kanë qenë edhe në interes të bashkisë për ndryshuar sheshin, për të bërë piramidën, për të ndërtuar pse jo teatrin, për të ndërtuar pazarin e ri, tashme janë bërë këto punë. Dhe në agendën edhe do të thotë dhe vetë kryetari, është që do ndërhyet, do ketë ndërhyrje kapilare. Ndaj u thash, nuk është premtim elektoral, është një premtim që bëhet realitet, si që bëhet rruga, si që bëhet sheshi, si që bëhet ura që përfundon së shpejti. Prandaj miqtë mi, të bëhemi bashkë. Mos dëgjojmë, ato e kanë një mundësi dhe një avantaj me shumë, se ato kanë mundësinë vetëm për të premtuar. Janë bërë bashkë, po bashkë për çfarë? Për t'ikur mrapsh, apo për t'ikur për para, si thoni juve? Po për para pra, po për para iket duke votuar kandidatin tonë, njeriu e mrekullueshëm Erion Velia, i cili e kanë zili të gjithë qytetet tjera. Jo vetëm qytetet e tjera, si vendoni juve, si u vendos Tirana kryeqytet për rinin? Ndërhyrja e Erionit atje me miq e rregulloi. Është merit e stafit bashkisë që erdhën dhe vendosën kryeqytet të rinis në 2022. E vendosën si vjetë kryeqytet të sporteve. Po kush mund të bëjë këtë? Një njëri që punon. Jo i njëri që s'ka asgjë. Dhe po e bizetoja sot, kisha takim me ato kërë plejtë, ku janë dhe? Po e bizetoja sot, është një shprehje që themi këte nga fshatin e, të kisha pak buk, të kisha pak qumësh, do bëhe një përshesh, po s'kam buk. Dhe më thëmë përsheshi bëhet me buk dhe me qumësh. A di ka vetëm lukën bësha dhe tasin, që shkonte ka i gjaja ndarkë edhe për ta
për ta rrejtë dhe për ta mashtruar. Ndaj miqtë mi, bëheni bashk të votojmë jo vetëm kandidatin, sepse kandidati absolutisht është i votuar, sepse kemi nevojë për punë, por të votojmë dhe Partinë Socialiste të Shqipërisë, sepse produkti i asaj vote ka bërë që të bëjmë këto ndryshime. Mos gënjehemi që ta hedhim votën dhe të themi po votojmë njërin se mkara në qapa kënë Tirone dhe i do 3 vota a 5 vota. Nuk mundet, duhen rreth 6.000 vota që të dalish antarit Këshillit Bashkiak. Po në qovë se ne nuk do të votojmë të barabartë edhe për rionin dhe për partin, do i krijojmë vështërsi gjatë detyrës dhe mandatit në Këshillin Bashkiak. E mbani me në Këshillit Bashkiak që bëjnë ato bëjnë. Penges, abuzim, refuzim dhe praktisje. Ndaj me 14 maj t'jeni bindur, unë bëjnë një betim solem këtu zoti Erion, që Zall Pastari me gjithë këto njerëz që janë këtu, por jo vetëm, me gjithë ekipin e çunave dhe gocave, me gjithë këto njerëz që nuk e kanë tradhtuar asnjëherë Partinë Socialiste, do votojmë kandidatin ton të mrekullueshëm Erion Velia dhe Partinë Socialiste të Shqipërisë. Më lejoni të aftoj Erionin këtu me një dorë trokitje të fuqishme dhe ta kemi të pranishëm dhe kur të inaugurojmë urën dhe kur të inaugurojmë rrugën për në Vilës. Falinderit. Shumë falinderit, Zall Pastari, ju falenderoj të gjithëve nga zemra që keni ardhur sot. Edhe kemi nisë me komë të marë, sa herë që kemi për një punë të bukur në Zall Pastari, në ka ecur mbarë, sepse ato punë kemi replikuar në vendet tjera, kemi përsëritur në vendet tjera, edhe vërtet ka qenë Zall Pastari një eksperiment i suksesshëm, se çfarë bën robi, çfarë bën komuniteti, çfarë bën shoqëria, kur don me punu, edhe në vendin më të largët, mund prodhoj një mrekulli, e mund prodhoj një situatë të jashtëzakonshme, si ajo që kemi sot në Zall Pastari. Ju falenderoj nga zemra që na keni ndihmu gjithë këto vite, shtrimi mirë me shok shumë, edhe Supermani nuk puno dot vetëm. Duhet ketë sa shok, duhet ketë sa mish, duhet informohet, duhet andaj barën e vetë, duhet përveshin më nga disa njerëz që të kemi sukses. Sot janë vërtet, vërtet, e mirë njohës. Mu deshën 30 minuta, dë vijan Zall Pastari. Ka akoma ca njerëz që kur thonë, qyqa ku paska shku në Zall Pastari, kush e di sa largësh, është vetëm 30 minuta. 30 minuta nga dalja e Tiranës, sepse bashkë me qeverin, ndam punën. Si që ta, shoku mirë me shok, trimi mirë me shok shumë, ndam punën. Qeveria bëri rrugën e Arbrit dhe ke degzimi në Zalldajt, ne bëm rrugën e Zall Pastarit dhe sot për 30 minuta vjen Zall Pastari. Kush po na ndjek në Tiranë, duhet vini. Takoni njerëz të mirë, ajër të pastër, të keni ushqime bio dhe takoni një realitet totalisht transformuar. Maj men fillim fare kur vinin kërkesat për këto garat 4x4. Edhe gjithë kërkesat tonë kryetar dum leje për garën në Zall Pastari. E tha shumë, pëse më garën Zall Pastari? Se është ta infrastruktura, aq skandal, tha, dhe është shumë mirë, tha, për këto garat 4x4. Tani kishë një 2-3 vjetë që së më vinin më këto kërkesat. Edhe i the mure, pëse nuk kam më nga këto garat 4x4? O vlada, ka shku asfalit dherën Zall Pastari, tha, duhet me shku me event shumë largë, largë Tirone, me gjithë rrugë, për gara 4x4. Ndaj, na dhënë zotë jetë dhe shëndet, edhe unë besoj që ditët më të mira ne i kemi për para, nuk i kemi mbrapa. Dhe unë besoj që me këtë ilustrim që sa për ju thash, ku qeveria bën trungu, ne bëjmë degën që na lidh, ne mund kemi një bashkëpunim të jashtëzakonshëm për t'i çuar gjërat akoma më përpara. Edhe më kujtohet, ka qenë, ju kujtohet kamioni i Zisit që ishte aty, ishte i fundit që iku se duke si monumenti i Zall Pastarit. Ai është një kamion i vjetër, një rraqe aty, që tregonte në fakt se si e kishin harruar, si më qen rraqe gjithë këtë komunitet. Dhe ja ku jemi sot, ne kemi një hapësirë, një nga hapësirat më të bukura që kemi në fshat, si qendër fshati, për të bërë një aktivitet, për të mbrojtur nga shiu e nga dielli, për të pasur një panajir, për të pasur një fest, për të pasur një nderim ose një respekt ose një ceremoni që i bëhet dikujt. Sot kemi një qendër shëndetësore që bashkë me shkollën, prapë i ndan përgjegjësit, bashkia shkollën, se bashkia ka shkollat, qeveria, kryeministri qendrës shëndetësore. Dhe takova mjekun i cili më tha, e maja mend kur vum tullën e parë atëherë për t'rregulluar qendrën shëndetësore, i cili më tha, kryetar, ta kemi dalë në dritë. Jo se një mjek i mirë nuk punon me ndershmëri dhe me dinjitet në çdo kusht. Jo se një mësues i mirë nuk punon me përkushtim dhe me dashuri në çdo rrethan. Po kur ke një qendër shëndetësore model,
dhe një shkollë të transformuar, atëherë dhe puna bëhet më kollajt, edhe puna bëhet më lehtë, edhe kushtet janë më të mira dhe shumë prej vështirësive kalojnë më kollaj kur e kemi infrastrukturën dhe kur kemi këto hapësira si qendra shëndetësore dhe shkolla. Jam sot krenar. Do e kisha shumë siklet të vija këtu nëse s'do e kisha mbajt llafin e rrugës. Do e kisha shumë siklet nëse s'do e kisha mbajt llafin e tregut. Do isha shumë hall të vija sot nëse s'do e kishim rregullu shkollën. Do isha për turp sot nëse s'do ishte qendra shëndetësore. Dhe do e kisha me shumë sëkëlldi të vija nëse nuk do kishim fillu punimet e urës në Fezaj ashtu siç kemi premtuar. Dhe po ju premtoj sot do mbaroj përpara afatit. Ajo e ka afatin në tetor, përpara se të fillojnë shirat. Ne do ta mbarojmë përpara se të vi vera, që të sigurohemi që ashtu siç na tha nën zyraja, jo të ndodh fatkeqësia, po as në ëndër mos shohim një fatkeqësi, larg qoftë për një komunitet mrekullueshëm që jeton në anën tjetër të lumit dhe nuk ka pse rrezikon më. Dhe punët kanë ardhur me një logjik, me logjikën e një peme, po përdor pemën sepse është edhe simboli i fushatës sonë. Dhe sapo e mbollëm një pemë në qendër për mbarësi, por edhe për dhënë një mesazh. Ne nuk do bëjmë fushatë me skena, e nuk do bëjmë fushat me postera, e të kalangjyhet, e të shëmtohet gjithë Tirana, e të mushet me plera, edhe të shpenzime kot. Dhe kemi vendosë që në çdo vend, ne do mbjellim nga i pem. Aty ku kemi pak më shumë banor, do mbjellim më shumë pem, po që rëndësi ka, duham që ku të mbaroj fushata, pasi të numërojmë votat, pasi ne të vazhdojmë për mandatin e tret, pasi Tirana të shkoj për para të themi që edhe nga fushata, u la një vepër e mirë, u mboll një pem, ka një jetë, ka një gjelbrim, ka një ajër të pastër. Dhe unë e di që ne jetojmë në Shqipëri. Duke tani sikur flasim për Zvicër. Ca gjëra janë rregulluar, por ka vështirësi akoma. Po sidomos në politikë është e vetmja gjë që s'ka ndryshuar në disa aspekte. Është një pjesë e politikës vetëm shajë, shajë, pështyje, hidh balt. Thoshin nona tona nuk mushet pusi me pështyn, pështy sa dush, nuk e mush dot pusin. Pra, nuk shuan dot gjithë to punë të mira që kemi bër vetëm duke shajt. I pash ata shokët e mi të PD-s. Erdha para 8 vjetësh aty në balkon, erdha para 6 vjetësh prapë në balkon, para 4 vjetësh prapë në balkon, para 2 vjetësh prapë në balkon, tani ishim prapë në balkon. Ata të vazhdojnë të hanë për shesh në balkon, i kemi shumë gjanë, por ne do përveshim mëngë që të shkojmë përpara, se nuk bëhen punët duke nejtë në balkon të ongër fare, duke përshtymë mbi dynjan. Punët bëhen duke përvesh mëngë, duke kap lopatën, duke kap mistrin, ashtu si qishim të këmulliri poshtë, duke kap thesin me miel për të bëhë miel e për të gatu bukë, këshu vëhetësët përpara. Ndaj dhe dua shumë që me këtë frym, edhe me këtë mbështetit jashtëzakonshme që ne kemi pas nga Zallbastari, ne të vazhdojmë të ecim përpara me Edi Ramën, me Partinë Socialiste, me Bashkinë e Tiranës dhe me Këshillin ton bashkiak. Ka shumë njerëz cilët thonë ka plot gjëra për të bërë. Patjetër. Patjetër. Pyetja është kush mund të bëjë gjërat? Se ne dy skuadra jemi. Skuadra që do më shku përpara dhe skuadra e këtyre non gratave që do më shku mbrapa. Tani pyetja është kush prej këtyre skuadrave di më bën një punë. U bëra kaq vite kryetari i Bashkisë Tiranës, kemi mbi 40 shkolla. Kam kaq vite që kërkoj dhe i pyes kudo njerëzit. Ore ma thoni një shkollë që bën këta, një, jo 40, një. Jan duke u zënë gjithë ku janë pemët, i mbolli pemët dhe ndërkohë pema e tyre është një pemë plastike. E kanë edhe pemën nuk e kanë marrë originale, edhe pemën kanë shkuar e kanë shtyp te printeri. Ndërkohë mund ta kishin mbjellë më ripem. Sari numëron pemët tona, mbillëmër, pemën tate, kapëmër lopatën me dorë, se nuk t'jep alergji lopata. Këta kanë alergji nga punëmër, këta vetëm flasin, ndërko nuk kanë i vepër. Krenaria jonë, e Parti Socialiste, është që ne mund të këthemi 360 gradë, ku do ku t'jemi dhe t'numërojmë 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 punët tona, ndërko të bëjmë i gati për punë tjera. Bëjmë i gati për punë tjera. Dhe thash, logjika e punëve është si historia e një peme. Nuk mbillen gjethat, nuk mbillen sythat, mbillen rrënjët. Mbillen një rrënjët, edhe rrënjët në Tiranë, në bashki. Ka një trung pema, dhe kjo ishte rruga e Arbrit, që është trungu i gjithë transportit. Pema pastaj fillon ka deg, dhe kjo ishte dega që na lidh nga Zalldajti në Zallbastar, dhe tashi do të ndjekim edhe këto degët edhe gjethet e vogla, dhe kjo është arsyeja pse ne kemi kaluar buxhetin e këtij viti, jo të vitit tjetër. Jo mas fushate, të këtij viti. Rrugën e Vilzës, që të sigurohemi që deri në shpinë më të fundit, ne të kemi mundësi me dinjitet, me të njëjtën cilësi dhe me të njëjtën punë të lidhim të gjithë fshatrat e Tiranës sonë të mrekullueshme. Sot jemi në një situatë ku disa investime janë shumë të afërta me Katunin. Siç tham,
ajo ur ndoshta nuk i gëzon të gjithë, por gëzon kryesisht ata që janë fezaj, sepse thonë është rruga që më lidh mua me Zallbastarin. Kjo rruga ndoshta si gëzon të gjithë, sa ata ndajton, unë e kam rrugën në vend tjetër. Sigurisht gëzon vetëm komunitetin e Zallbastarit, pra ca gjëra janë individuale për çdo komunitet. Po ca gjëra të tjera i shërbejnë të gjithëve. Mua më vjen mirë që ne, jo vetëm Zallbastar, po kudo ku do shkojmë me Xhemalin, për të bërë fushat dhe për të kërkuar mbështetje për këtë mandat tretë, për ta çu Tiranën përpara në zonën e fshatit, vetëm për faktin që për pak ditë do hapim tregun e madh agroushqimor publik. E kemi kokën lart. E kemi kokën lart. Pala tjetër e kishte mundsinë, e kishin ata dhe Tirana dhe Zallbastari, ju kujtohet? E kishin. Po çfarë bën? Ja dhan një privati tregun dhe than të fitoj privati. Kur i hymne me letër me laps, mund të bëhet e njëjta punë në një cilësi akoma dhe më të madhe, në një vend akoma më strategjik siç është tregu agroshimor që kemi në farkt madhe, buz autostradës dhe unazës, që tjetë shumë kollaj që ti të zbresësh nga Zallbastari, të kapësh rrugën e Arbrit, të lidhesh me unazën e Tiranës dhe për 35-40 minuta ti jesh në treg me 70% më lirë, sepse mund bëhet më lirë. Tashi, po të ishim patësip, unë dhe Xhemali, mund të rreni, mund të thonim falas. Por unë e Xhemali të hënën do shkojmë prapë në punë. Pra ne të hënën datë 15 maj do shkojmë prapë në punë tona. Dhe kemi ftyrë për trujt. Se kur thonë tironësit, kur të plasë, cipa, çdo gjë është rehat. Kur skemo, se skemo turp, nuk skuqesh më dhe mund të ush budalliqe. Nuk do them që tregu do tjetë palek. Thjesht jam duke thënë që mund bëhet me 70% më lirë se që ka privati dhe në kushtet kur taksohej, kur i merej bilet, edhe ati që ishte fermer, fshatari që e prodhonte me shumë sakrifica të produktin e vetë, po dhe ai tregtari pagunte, shkonte çmimi i thiu, rrite çmimi i frutave perimeve, dhe ndërkohë pasuroi vetëm ai që kishte pron tregun. As tregtarët që mezi u dilte llogaria, e sigurisht as fermerët në fshat që nuk ju dilte fare llogaria. Dhe sot jemi në një situatë ku e mbyllim këtë mandat me premtimin më të madh për fshatin, tregun agroshimor që edhe Tirana të ushqet bio, edhe ta ketë më lirë frutin dhe perimin, por ama të shkoj haka ki Zotit dhe se cilin fshat të marri djersën e punës vetë, të familjes vetë. Sot jemi në një situatë ku kemi kalu kohë shumë të vështira. Shumë të vështira. Ju referohem atyre që vazhdojnë rinke balkoni atje. Imaginoni të ishin ata gjatë tërmetit. Aty, këtu ka plas lufta, ka ra tërmeti, ka ra pandemia, ata të ongër fara. Edhe tu komentu e tu shatë dy njanë. Ndërkohë, imaginoni si kur në ditët e vështira të ishim në dorë të tyre. Imaginoni të ishim në dorë të këtyre non gratave. Imaginoni të ishte Saliu me Ilir Metën gjatë tërmetit. Këta nuk dalin dot nga rinasi. Jo të shkonin këta të merrnin para, të mlidhin fonde që të rindërtoje Shqipëria në kushtet kur si qasin ri. Këta do na gjenin në shtëpitë tërmetit dhe lekë tërmetit. Imaginoni pak sikur gjatë pandemisë ne të ishim me Saliun dhe me Ilirin. Të ishim me non gratat që si u hap deri njëri që skalojnë dot rinasin. Imagjino, do shkonin këta të merrnin vaksina ku këta s'dalin dot nga rinasi. Lavdi Zotit dhe lavdi votës. Që ishim me Edi Ramën, me Partinë Socialiste në ditë vështira. Se kur punët janë mirë e bukur, të gjithë hajt më thot Trami, thot njoni, falas gjithçka thot tjetri. Kur gjërat janë mirë e bukur, kur gjërat bëhen malore, kur gjërat kanë vështirësi, kur vendi futet në një situatë të jashtëzakonshme, si që ishte historia e pandemisë dhe tërmetit, apo kjo luftë e mallkuar, kur vendi ka pasur momentet më kritike, ka qenë aty Partia Socialiste e Shqipërisë. Familia jonë, skuadra jonë, çuna dhe goca tanë që kanë ndihmuar në çdo cep. Xhemali më kujtoi, në njëherë kemi harruar dhe vetë, po mbaj mend gjatë kohës së pandemisë, të kujtohet gjend ku kemi qenë, me xhip, duke gjetë dhe shpinë më të largë, se thoshim është vetëm, është tek pull, i ka fëmijët në Itali, ose në Greqi, ata vetë në karantin, dhe tek pull ishte dikush që, kur i shkum aty që i qonim pako të shimore, thoshim, po ju ku më gjetët, se më kishtë arru dhe familia ime, dhe në këtë sens kemi bërë gjën e dur. Se kur punët janë mirë, gjithë jemi me shokë e me miqë. Kur ke i hallë, aty e zbulon, kush janë shokë dhe miqë të vërtet. Dhe ndallim nga ata që kujtohen mas 4 vjetësh, të rikthehen punë, ne kemi qenë aty për ditë, po sidomos në ditët më të vështira të Zallbastarit, Tiranës dhe gjithë Shqipërisë. Dhe me qëra fjala, ja dhe zemra voglët, e di, edhe kafshët e din ku janë ropët e mirë, edhe ku duhet me qenë. Uroj të amësojnë dhe ata tjertë.
kështu që se ma hoqi vëmendjen që nushi vogël, katër putroshe aty, po doja të thoja se me që takova mjekun aty. Sikur doktori ynë këtu 4 vjet mos vinte në punë. Do e kërkonit prap mjekun Zalbastar? Një që s'vjen 4 vjet në punë, që s'ka bërë asnjë vaksinë, që s'ka bërë asnjë stetoskop, që s'ka marrë asnjë tension? Po në qoftë se Mulligjiu ku ishim këtu poshtë, 4 vjet nuk do e hapte mullirin. Do shkonit prap ka i me qu mjelen? Një që 4 vjet ju ka mjull derën? Po në qoftë se kryetari njësisë administrative s'do kishte ardhur në punë 4 vjet. Do kishte fytyrë dilë këtu përpara, thoshte më jepni ndihmë? Po sikur një mësuese ose një mësues te shkolla Zenel Bastari, shkolla që kemi rregulluar, të mos vinte 4 vjet në punë. Do e merrnit prap mësuesen, do e pranonit prap mësuesen katun? Po sikur një fëmijë po them, se tani po e ul. Po sikur një fëmijë mos shkoj 4 vjet në shkollë, merr dot diplom? Tani nëse një mësues, nëse një polic, nëse një mulligji, nëse një pastrus, nëse kushdo tjetër, nëse nuk vjen në punë 4 vjet, madje nëse edhe një fëmijë nuk shkon në shkollë 4 vjet, nuk merr dot diplom. Si ka mundësi që ne kemi standard më të lartë për kalamajt dhe kemi standard më të ulët për politikën? Pra kur politika 4 vjet ikën nga parlamenti, 4 vjet ikën nga Këshilli Bashkiak, 4 vjet ikën nga gjithë sistemi, se thot, me që sfitova unë, në djallë vaftë se unë nuk shkoj fare. Atëre pyetja është, nëse asnjë prej këtyre ne nuk duhet merrnim punë prej mungesës 4 vjeçare, pse duhet me marrë punë politikanë që kanë 4 vjet që janë zhduk dhe tash që u bot detikos, se cili lugën brez dhe falas kjo, falas ajo, po ata që u zhdukën 4 vjet, dhe jo 4 vjet leta, po që u zhdukën 4 vitet më të vështira të Shqipërisë, nuk meritojnë mbështetjen tonë. Ata që ishin aty për të shërbyer, që ishin aty për ndihmuar, që ishin aty për të bashku njerëzit, ata e meritojnë mbështetjen tonë. Ndaj miqtë mi, unë duhet ju ftoj publikisht që ne të vazhdojmë përpara. Të vazhdojmë përpara. Me indietro edhe shoferi më i mirë sa metra do bëj. Me indietro. Këta thonë, me që unë kam hall, pashi hallet gjithë. Kurse ne themi, me që ne kemi punë, pafshin hajër gjithë. Kjo është diferenca. Kjo është diferenca. Ai thot, unë kam hall, thot, nuk shkoj dot në Ninas, nuk më japin vizë amerikane. Jam non grata, më takon njëri, kam ngel tek pull. E keni parë si del si çmene për televizor? Kjo bashki ka bërë qendra sociale për të moshuarit, me ilaçe, me psikolog, me punonjë social, që dhe njerëz si Saliu të kenë shpresë një ditë, që pavarësisht se janë non grata, të mos ju mungoj dashuria dhe respekti në të gjitha qendrat sociale ku ne merremi me këto raste të vështira. Po për qendër sociale, jo për drejtumë më Shqipërinë. Se kush e ma men Suden, edhe Sudja thoshte, falas thoshte Sudja. Ju kujtohet Sudja kur dilte ke rrugë Elbasanit te kati minus 1? Maroj tha Sudja, maroj falas. Maroj pra maroj. Se i futën të gjithë lekët dhe Saliu na tha i keni sigurt ta ke Sudja. Që tani vjen i Sudë tjetër, i erë vjen Sudja tu flet gjum, i erë vjen tani si kandidat për bashkinë, po është e njëjta Sudë. Ju kujtohet çka kishte falas qeveria e tyre në Bashkinë e Tiranës? Ju kujtohet torta e pavarësisë? Vetëm ajo ishte falas. Kap govat, kap legen, kap kov, dhe se cili kap në i copë torta. Se ky është mentaliteti tyre. E shofin shtetin si ato hordhit që rrethonin krujen. Ta kapim, ta morim. Qa do morësh? Copën e tortës. Po ju më vla se shteti, bashkia, qeveria, këshili, është me bo punë, jo me nda tortë. Është që Shqipëria të eci për para, Tirana të eci për para, Zalbastari të eci për para. Jo prej halit tim të kenë halë gjithë. Ndaj miqtë mi, teksa afrojnë këto ditë, dua shumë t'ju lë disa porosi. E di që disa prej jush jeni aktivist, ne kemi në Zalbastar rekord, jemi bi 65, thuaj se 70%, po nuk shqetsohen për fitoren tonë, dhe për 70% që votojnë Partinë Socialiste. Mu më shqetson, ore këta 30%, kush janë? Këta që nuk dun punën, kush janë? Dhe unë nuk besoj që ata janë gjithë si Saliu dhe si Ilir Meta. Ata asë nuk marrin lek nga rusët, se jalla të vinin rublat e rusëve këtu dhe ata në balkon atje të vazhdonin të pinin me lekët e rusëve, e kisha mbyllë sy. Por nuk besoj që ju vinë në llogari si që vinë Monikës, lekët e rusëve. Pra nuk janë e njëjta kategori mbështetësit e tyre me shefat e tyre. Ndaj dhe unë them, vërtet shefat e tyre kanë halle, po ne duhet me fol, edhe me mbështetësit e palës tjetër. Dhe duhet me i thënë, a shkon ti ke kjo qendër shëndetësore? A është sot më mirë apo më keq? A ka shku për para Zalbastari? A është kjo shkollë më e mirë? A është kjo rrugë që na sjell deri këtu më e mirë? A është ura që e bën më të mirë situatën tonë? A do jetë rruga e Vilzës që do na çojë më përpara? Dhe nëse përgjigjja është po,
për gjitha këto pyetje, atëherë përgjigjja duhet të jetë po për Partinë Socialiste. Le mos ta marrin tesërën. Le të mos vinë në mbledhjet e partisë, po të na japin mundësinë që t'ju shërbejmë, sepse ata që kanë ra vakti dhe ata që e kishin dorë ta bënin edhe Tiranën, ta bënin dhe Shqipërinë dhe nuk e bën, e humbën këtë mundësi. Tani që kanë hall vet, duan të fusin sa më shumë njerëz te gropa e tyre. Ndërkohë ne duam nxjerrin sa më shumë njerëz edhe nga gropa e varfërisë, edhe mungesës infrastrukturës, edhe mungesës mundësisë që të kemi gojën dhe themi, sa ishim, i bashkuam njerëzit, nuk i përçam. Sa ishim, u fokusum ke puna, jo ke dhuna. Sa ishim, i ngritëm njerëzit lartë, nuk i shame dhe nuk i fyem dhe ofenduam. Dhe sa kishim takat dhe mundësi, bëm më të mirën për të shërbyer komuniteteve tona, të jashtëzakonshme duke fillu këtu në Zallbastar, edhe në gjithë territorin e Tiranës së Madhe. Unë besoj që një nga punët më të mira që është bërë është kjo Tirana e Madhe. Kjo Tirana e Madhe. Nuk e ka humbë identitetin Zallbastari. Akoma ruan traditat, akoma ruan kulturën, akoma ruan familjet e shëndosha dhe të forta. Por me Tiranën e Madhe kemi ca mundësi që nuk i bëjmë dot. Nuk i bëjmë dot me taksat e Zallbastarit, që është komunitet shumë i vogël, i duan 60 vjet për të bërë atë rrugë me ato qindarkat e vogla se kaq njerëz janë. I duan shumë vite për ta bërë atë urë në betonin, ndërkohë panelet prodhohen Tiranë dhe vijnë gatshme me trailera se nuk kemi as mundësi fizike për t'i bërë në Zallbastar. Kjo do të thotë që duhet me marr taksa ka ajo Tirana e Madhe që than këto kullat, po kullat hotele me pesyje janë, punësim për kalamajt janë. Ç'a halli kanë këta? Ata taksa paguajnë, shpenzojnë, përdorin fruta perime që prodhohen këtu, kështu që ne qar kemi, por ata që fitojnë nga ndërtimet në Tiranë e kanë taksën më të lartë. Dhe këta thonë na ka rrit lali taksat, asnjë taksë nuk është rrit për familjarët. Po për 0.01% popullsisë që janë milionera, do paguajnë më shumë që ta bëjmë rrugën e Vilzës, se kështu bëhet. Kështu bëhet. Edhe në një shtëpi, një nën ose një gjyshe mundohet me majt me hatër më të voglin, sa ai i fortë ja del vet. Ai që është me kome me dur, ai që është me punë, ai që është me rrokë të mirë, ai ja del vet. Një anvisë e mirë, një nën e mirë kujdeset për më të voglin, që ka nevojë me ia heq pak të madhit edhe me ndihmë një më të vogël. Ndaj edhe unë besoj që reforma administrative, një punë e shkëlqyer e shoku ton të ndier Bashkim Fino, e Bleçuçit me mbështetje të jashtëzakonshme nga kryeministri, sot ka dhënë rezultat. Se ne harrojmë që këta jo vetëm që ikën 4 vjet, por dhe kur erdhën thanë ta kthejmë Tiranën siç ka qenë. Dhe unë i them, po më pyesni njerëzit. Duam të kthehemi ke Tirana siç ka qenë? Ku s'kishim mundësi për të përballu këto investime apo duam themi Lali jepi gaz për para, që më shumë investime të marim nga Tirana urbana dhe të kemi mundësi të investojmë edhe në fshat që të mos ketë asnjë diferencë. Kështu që sot, motra dhe vlezër, unë duhet ju ftoj për një fushat pozitive. Ne nuk e bëjmë këtë punë se kemi inat njëri. Ne bëjmë këtë punë se kemi pasion, se dum njëri tjetrin, se dum që të bashkojmë komunitetin, që dum që gjërat ecin për para. Kështu që në këtë sens dua një fushat pozitive. Pa çara, pa debat. Nëse nuk binde nga puna, s'ka asnjë problem, demokraci, bim dakord, mos bim dakord. Nëse duam të kthehemi ke torta, e duam të kthehemi te zaptimi i lanës, ke zaptimi parku Trinia, puna tyre mos mund të ketë se njerëzit janë shije. Megjithatë unë besoj që shumica dërmuese, siç është provuar në çdo palë zgjedhje, në Zallbastar do që gjërat shkojnë përpara. Shkojnë vetëm përpara. Ndaj, motra dhe vëllezër, dua që të komunikojmë edhe me ata pak veta që s'na votojnë. Po jo të komunikojmë si njerëz partie, po si shok, si vëllezër, si komshi, si krushi për t'u thënë, "Ej, hajde mor të shkojmë përpara. Ç'a po duhet ty se rruga dhe asfalti dhe çakulli dhe zhavori nuk janë me tesër partie? A kalon ke njëta rrugë? A i çon fëmijët ke njëta shkollë? A i çon pleq ke njëta qendër shëndetësore? A do kalojmë gjithë bashkë në njëtën urë? A do bëjmë gjithë bashkë njëtën rrugë? Dhe nëse dhe ata janë më mirë, atëre pa dallim kur themi në feje, krahinë, ide, tesër politike." Hajti të çojmë gjërat përpara. Hajti të çojmë gjërat përpara. Dhe siç ka ardhur kjo punë me shok, e me miq, e me bashkëpunëtor, e me njerëzillik, ne mund të bëjmë gjëra të mrekullueshme. Se po të ishte kjo vetëm për antarësi partie, ne s'do ishim këtu ku jemi sot. Fakti që ne shkojmë përtej vetëm skuadrës sonë dhe afrojmë njerëz të të gjitha bindjeve na siguron që rritemi si një familje që rritet ka të ardhme. Një familje që s'ka shumë fëmijë dhe nuk po rritet, do të thotë që nuk e di ai i mbetet mbi emri. Familja jon, Partia Socialiste, është destinuar të rritet, që të çojë vendin përpara, që drejtoj Tiranën e Shqipëri, dhe këtë mund ta bëjmë vetëm duke ftuar të tjerë në familjen tonë. Ndaj edhe me këtë simbol të bukur të pemës, ku ne duam që në çdo komunitet mbillet pastërti, jo pislëk.
të mbillet dashuri, jo inat, jo urrëtie, të mbillet bashkim, jo përçarje. Dhe në një vend ku një pjesë politikës mbjell vetëm sherr dhe helm, ne duhet jemi ilaç, pastërti, dashuri, mirësi edhe mbarësi. Na ju falenderoj të gjithëve me zemër për gjithë këto vite bashkëpunim, për gjithë këto vite mbështetje. Ju falenderoj me zemër për gjithë kontributin që keni dhënë për Partinë Socialiste dhe për fitoren tonë Zall Bastar. Me zi presë që ta çojmë Zall Bastarin përpara, ta çojmë Tiranën përpara, me zi presë që ne ta mbarojmë në kohë rekord urën Fezaj, me zi presë që të mbarojmë gjithë rrugën Vilës, me zi presë që të hapim tregun agroshimor dhe me zi presë që të jemi sërish bashkë në datën 14 maj për Partinë Socialiste dhe për ta çuar Tiranën vetëm përpara, vetëm përpara. Ju falenderoj gjithëve nga zemra. Ma bëni Allah, ju falenderoj me gjithë zemër, me gjithë shpirt dhe ju premtoj që siç kemi punuar këto vite, do vazhdojmë të japim gaz vetëm përpara, vetëm përpara.